mrekullueshëm dhe një bukuroshe si ty. Sukses. Arida Gjoni, absolutisht një zbulim i produksionit. Shpresoj që do ta kesh shumë të suksesshëm repertorin që do bësh mbas këtij spektakli. Këngëve që i duhen publikut, po Çani. Jo, desha pa të të bëje ti tranzicionin, kalojë te artisti i dytë. Gjithsesi për qen sa më të updateuar me aktualitetin Alketa. Po. Po shifja me vëmendje tani Alberien. Algeta, ke pak mëndje të lutem, s'po shplas. E kam, mëndjen, e kam. Po shifja me vëmendje Alberien, këmishën e Alberies, këmishën e bardhë, vura reqin e për media, e kishin kritikuar për herën e kaluar, se Alberia kështë dalë me gjoksin e shpërfaqur shumë, tani shof që Alberia që ka kompleksuar dhe që ka mbuluar. Dhe mua, një kopës të kam bjullur, vetëm një kopës. Mua nuk më vjen, kalem tre hapur. Një sekund. Mua nuk më vjen, kjo kompleksuar. Mua nuk më komplekson as pak as gjë, sepse se u veshe, bra, unë jam ishe shumë mirë dhe do t'jem. Karriere nuk e kam ndërtuar me skandale dhe me budalali, që kështu që njerëzit janë të lirë, flisni se vetëm më boni të ecë dhe të punoj sa më shumë. Faleminderit. Oj, dare, ishe. Shoqja ime jurist. Shoqja ime jurist. Më vjen shumë keq që ka vesh këmish, pra në i famnyre është kompleksuar para shkrimit dhe disa portaleve. Për të vjetë të gjithë. Jo, në kam një. Shandar, bëra, Alketa. Nuk e përbandoj do të. Nuk e përbandoj do të që s'ke live. Bravo, bravo, Alberie. Tim për rajonet e të fut në të kurse, Arian Çani, Alberie, të cilat... Jo, ideja është... Duhet i refuzosh në njerë. Duhet, jo, Ariani është një njeri që une e blesoj shumë, një artist në fushën edhe në lojnë e vetë të quditëshëm. Me gjithatë, unë gjoksin e kam, të bukur e dhëta në zjerë gjithmonë. Unë shqimë për portalet. Ja, sa ku prodhuam lajmin e parë të mbrëmjes, Alberia thotë, dy pika. E atje ke kamerën. E ke atje. Tuaje. Jo, atje, jo. Alberia, tu. Shive. Amerikante ka këtë shprejen. Dhe e puqe, atje, dhe e puqe, Alberia, shive, atje. Mirë, e mbyllim të kapitull dhe vazhdojmë me kapitullin tjetër. Ariani e bën në zonë e lirë kështu pastaj. Është një artist pa kohë. Vitet e jetës për të mund të kishin kaluar, po muzika e tij do të mbetej gjithmonë pa mosh atëherë kur kjo këngë u krijua. 63 vite karrierë, 60 albume, 2200 këngë dhe pastaj një mesazh që mbetet në kohë, si ky që thotë mos u përpiq ti pëlqesh të tjerëve, po jeto jetën tënde në mënyrën tënde dhe në fund thuaj kur të bësh bilancin, e bëra në mënyrën time siç doja, siç e ndjeva, siç kisha dëshirë. I did it my way dhe si Frank Sinatra, sot do të vi një nga këngëtarët më të mirë të muzikës shqiptare, ai është Valon Shehu.